Pavarësisht vaksinimit masiv të popullsisë, 40.000 persona të prekur nga virozat gripale janë paraqitur për ndihmë mjekësore në poliklinika apo qendra spitalore vetëm gjatë muajit janar. Edhe pse shumë qytetarë janë sensibilizuar duke kryer vaksinën në fillim të muajit tetor, sërish virozat kanë shënuar një numër në rritje duke e krahasuar me një vit më parë. Sipas specialistëve të Institutit të Shëndetit Publik, vaksina antigrip ka qenë efikase, por numri i virozave që janë në qarkullim janë të shumta dhe të ndryshme nga shtamet që mbron vaksina. Numri i personave të cilët kanë aplikuar vaksinën është shumë i ulët në raport me numrin e përgjithshëm të popullatës shqiptare. Pa diskutim që po vaksina është efikase. Mbron 100% kjo vaksinë kundrejt gjitha llojeve të ndryshme që qarkullojnë. Sigurisht që jo, domethënë sepse janë një numër shumë i madh virusit të cilët qarkullojnë. Ne nuk mund ta vërtetojmë se ato personat të cilët kanë bërë vaksinën janë infektuar nga po të njëjtët shtame apo jo. Ekziston edhe një mundësi që mund të kenë kaluar me po të njëjtën shtam virusesh, por që sigurisht shkalla e simptomatologjisë ka qenë shumë më lehtë. Për sa i përket muajve shkurt dhe mars, pritet që numri të prekurve nga virozat gripale të vinë në rritje. Specialistët shprehen se edhe aktualisht është koha për kryerjen e vaksinës, pasi marsi mund të sjellë një epidemi më të rëndë.